Partia Socialiste e Shqipërisë tashmë mund konsiderohet jo vetëm një dele e zeze PSE-s, por nuk do të vënoj shumë që edhe përjashtimi i saj të bëhet zyrtar. Pas kërkesës për përjashtim në samitin spanjoll të pak javëve më parë, kur u firmos pakti Rama Meloni e që Pedro Sanchez, kryeministri spanjoll, e shtyu vendimin drastik, situata është agravuar. Në momentin kur u bë qartë se në festën e Giorgia Melonit në Rom, vetëm lider evropian pra pjesë e komunitetit BE-s që do të merrte pjesë ishte Edi Rama, shqetësimi u rrit shumë. Kreu i socialistëve evropian, mik personal i Ramës, kryeministri spanjoll Sanchez, e mori kryesocialistin shqiptar në telefon dhe i transmetoi qëndrimin e të gjithë komunitetit socialist dhe socialdemokrat e Europës. Nëse shkon, kalon Rubikonin. Rubikoni është lumi i famshëm italian që e kaloi Jul Cezari kur hyri në Rom me ushtri, pra theu sistemin republikan. Ndërsa marrveshja për emigrantët me Melonin, edhe pse ishte pastër një pazar politik, mund të fshihej si një pakt shtetëror. Dalja e Edi Ramës në feston politike të Fratelli d'Italia nuk ishte gjë tjetër veç se një mbështetje politike ndaj së djathtës ekstreme italiane në kuadër të fushatës elektorale për Parlamentin Evropian që zhvillohet këtë pranverë. E në këtë aspekt, PSE ka një qëndrim unik, ku socialistët duhet të jenë kompakt, duhet të mbajnë një qëndrim të përbashkët politikës qendrore e qoftë larg të mbajnë qëndrime të ndryshme. Pra logjika është që të mos ketë ndikimet e partitë qendrës apo kristian-demokrate që janë pjesë e PPS, ndërsa logjika e një marrëdhënie të një partie socialiste me sovranistët dhe ekstremistët as që mund të mendohet. Po ja që Edi Rama e bëri, e sot të gjithë në median dhe shoqërinë civile europiane nuk e mendojnë se si një kryeministër socialist, antar i PSE-s dhe Internacionale Socialiste të jetë miki Viktor Orbanit dhe Giorgia Melonit, të cilët nuk janë rival, por kundërshtar real të së majtës europiane. Siç mësohet, telefonata Sanchez Rama ishte shumë e ashpër dhe kryeministri spanjoll ka qenë detyruar të thoshte të gjitha ankesat e kundërshtitë të majtëve italian, të cilët e shikojnë Edi Ramën si një nga të paktën mbështetës të huaj të Giorgia Melonit. Në një takim të zhvilluar në Rom, ish kryeministri italian dhe presidenti i Komisionit Bashkimit Evropian Romano Prodi e ka sulmuar ashpër Edi Ramën si një person që po rreshtohet në botën liberale. Ndërkaq aleati i Giorgia Melonit në Spanjë, lideri të djathtës ekstreme Vox Santiago Abascal, një nostalgjik i fashistit Franco, ka deklaruar në parlament se kryeministri i Spanjës, pra kreu i Partisë Socialiste Europiane dhe Internacionale Socialiste, duhet varur për këmbësh. Jemi pra në një kohë kur një socialist shqiptar jo vetëm që nuk duhet zgërdhihej në detin e postfashistëve italian e të merrte pjesë në atë fest idiote, por as të çonte mesazhe në rrjetet sociale. Në kongresin e PS-s në Tiranë që u zhvillua një javë më parë, nuk ishte Giorgia Meloni që përshëndeti, por kreu i PS-s Pedro Sanchez. Giorgia Meloni, kur shërbehet e shpallën sa liberishën në Grata, i çonte mesazhe dhe i njihte si figurë kryesore të opozitës. Thënë si rezultante, Edi Rama apo bën aleancë të qartë me të djathtën ekstreme europiane, vetëm që do të distancohet nga shërbehet e BE që janë mbrojtësit e SPAK. Pra Edi Rama apo bën aleancë me djallin, duke paralajmëruar se nuk do të jetë në një linjë me prokurorinë speciale nëse ajo guxon të hyjë në zyrën e tij, duke i thënë siç e ka deklaruar se SPAK-un e kam krijuar unë e nuk do të lejoj të kaloj Rubikonin, po të jetë puna e kaloj unë, duke marrë përsipër të shkatërrojë edhe PSSH-n e aleancën e saj me të majtët europian, e të shpallet si një politikan i ekstremit të djathtë, ashtu si e nisi në vitin 90 dhe PS kështu shkon për boj. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.